Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Mjeku i jep urdhër, nëse vuani nga këto sëmundje nuk duhet të hani hurma. Hurmat përmbajnë vlera ushqyese fantastike, por kur nuk duhet të hani këtë frut të vjeshtë. Mos konsumoni hurma me stomakun bosh. Kur jemi të uritur, stomaku sekreton më shumë acide tretëse. Hurma ka disa substanca që nëse bashkohen me acidet e stomakut, munden që të formojnë gur, ulçëra, gjakderdhje dhe probleme të tjera serioze në stomak. Mos konsumoni hurma në të njëjtën kohë në sasi të madhe. Hurmat përmbajnë shumë karbohidrate. Konsumi i tyre në sasi të lartë shkakton ndikime negative për dhëmbët, nivelin e sheqerit në gjak, por edhe tek oreksi ynë. Përveç kësaj, taninat tek hurmat mund të ndikojë në përthithjen e elementeve si për shembull kalciumi dhe magnezi. Nuk duhet të konsumoni hurma së bashku me fruta deti. Taninat tek hurmat mund të bashkohen me protein, kalcium, duke formuar kështu një mbetje në stomak. Kjo përbërje stimulon organet e tretjes si stomak, zorr e të tjerë dhe shkakton kapsllëk dhe njëkohësisht fenomene të tjera. Konsumojini hurmat pa lëkurë. Disa prej nesh parapëlqejnë konsumin e hurmës me lëkurë, por lëkura e saj ka shumë tanin dhe mundet që të krijojë probleme në stomak. Prandaj këshillohet heqja e lëkurës. Por në fakt, në vjesht, mes frutave të ndryshme në këtë stinj, hurmat janë ato të cilat konsiderohen si më të mirat për shëndetin e njeriut. Kjo në saj të përbërësve të tyre me dobi të pakrahasueshme. Të mirat terapeutike dhe benefitet e hurmave janë të shumta për shëndetin dhe organizmin. Këto fruta të ëmbla prodhohen nga pema e kakisë. Ato janë me origjinë nga Azia, pikërisht në kontinentin aziatik. Disa prej këtyre pemëve janë edhe sot e kësaj dite të njohura me cilësimin pemët e paqes. Por cilat janë vlerat ushqyese dhe efektet më të mira të hurmave? Për më tepër zbuloni dobitë e tyre të bazuara në një prej sajteve të huaja dedikuar shëndetit, Tanta Salute. Kanë fuqi energjike. Hurmat ndër të tjera përmbajnë ujin me shumicë, rreth 80%, por edhe fibra, vitamina A, C dhe kripra minerale si potas, kalcium, kalium, magnez, hekur, fosfor, selen dhe sodium. Falë përmbajtjes së këtyre substancave, hurmat u japin energji organizmit, forcojnë sistemin tuaj imunitar. Falë përmbajtjes së vitaminës C, hurmat mund të ndihmojnë në mbrojtjen e organizmit, pra sistemit imunitar. Trupi është në gjendje që të mbrohet nga shumë baktere, përmirësojnë tretjen dhe luftojnë lodhjen. Hurmat ndihmojnë në tretje dhe luftojnë lodhjen. Janë në fakt një zgjidhje e mirë përballë shqetësimeve të cilat lidhen me aparatin tretës dhe atë të zorrëve. Ndaj janë më të mira për efektet e tyre laksative, pastruese, falë përmbajtjes së lartë të fibrave. Por kur ato konsumohen të papjekura, të pasura me tanin, janë të dëmshme për organizmin. Kanë efekt pastrues dhe diuretik. Ndër të tjera, hurmat kanë efekt pastrues dhe diuretik dhe kjo është për shkak se ato përmbajnë kalium. Luftojnë stresin, lodhjen dhe oreksin e pakt. Këto fruta luftojnë stresin psikofizik, lodhjen si ato kronike e cila ka simptoma të ndryshme dhe humbjen e oreksit. Parandalojnë sëmundjet kardiovaskulare dhe përmirëson absorbimin e hekurit. Hurmat gjithashtu ndihmojnë edhe në parandalimin e sëmundjeve kardiovaskulare. Këto fruta madje mund të përmirësojnë edhe absorbimin e hekurit në organizëm. Mbrojnë organet të shëndetshme. Hurmat mbrojnë organet duke i qenë të shëndetshme. Janë në fakt shumë të mira për mbrojtjen e shpretkës, pankreasit, stomakut dhe zorrëve.
përveç rregullimeve të ndryshme të mëlçisë. Hurmat kanë gjetur përdorime dhe në dhimbje shumë të forta të barkut. Lufton anemin. Një nga sëmundjet që kuron fruta e hurmës është pikërisht anemia, dobëstimi i përgjithshëm i organizmit pas kalimit të ndonjë sëmundje. Në këtë rast këshillohet të përdoret mjekimi me hurma ku çdo ditë mund të konsumoni të paktën 2 kokra hurma të pjekura çdo ditë. Gjithashtu, hurmat janë të mira edhe për shëndetin e zemrës. Njerëzit të cilët hanë hurma mund të përmirësojnë shëndetin e zemrës. Sëmundjet e zemrës janë shkaku kryesor i humbjes së jetës në të gjithë botën dhe ndikojnë negativisht në jetën e miliona njerëzve. Kombinimi i fuqishëm i lëndëve ushqyese që gjendet tek hurmat i bën ato një zgjedhje të shkëlqyer për përmirësimin e shëndetit të zemrës. Hurmat gjithashtu përmbajnë antioksidant, flavonoide, duke përfshirë quercetinë dhe kaemoferol. Konsumimi një dietë të lartë në flavonoide është gjithashtu e lidhur edhe me një rrezik të ulët të sëmundjeve të zemrës në disa studime. Për shembull, një studim me mbi 98.000 njerëz zbuloi se ata të cilët marrin një sasi të lartë të flavonoide kishin 18% më pak humbje jete nga çështje të lidhura me zemrën krahasuar me atë me marrje të ulët. Dietat e pasura me ushqime të pasura me flavonoid mund të mbështesin shëndetin e zemrës duke ulur kështu presionin e gjakut, duke zvogëluar kolesterolin e keq dhe duke ulur inflamacionin. Hurmat mund të konsiderohen si një minjer ari për shëndetin ton. Një frut i shkëlqyeshëm ku përveç se të qenurit tejet e shijshme, është edhe shumë e shëndetshme. Prania e vitaminës C siguron mbrojtjen e sistemit imunitar dhe rrit prodhimin e qelizave të bardha të gjakut, të cilat janë linja kryesore e mbrojtjes së trupit kundër mikrobeve, viruseve dhe toksinave. Hurma përmban rreth 17% sheqer dhe kur është e freskët dhe 62 kur ajo thahet. Përmban gjithashtu vitamina A dhe C, proteina, yndyrna, kripra minerale, si edhe hekur në sasi të konsiderueshme. Hurma është një burim i shkëlqyer i beta-karotenit, vitaminës C dhe kaliumit. Ja efektet pozitive që ju do të merrni nga konsumimi i hurmave. Forcojnë sistemin tuaj imunitar. Kanë efekt pastrues dhe gjithashtu përmirësojnë tretjen, luftojnë stresin, lodhjen dhe oreksin e pakët. Veprojnë kundër plakjes, përmirësojnë shëndetin e zemrës dhe kontrollojnë tensionin e lartë të gjakut. Hurma nga ana tjetër ka edhe vlera fantastike për sa i përket kapsullëkut. Nëse vuani nga kapsullëku ose mbajtja e ujit në trup, atëherë rekomandohet që të merrni një hurmë në mëngjes kur trupi juaj është më i pranueshëm. Në këtë rast preferohet të jetë pjekur mirë, me fara ose pa lëkurë. Mirëpo duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.